Ala dështu, alla. Që shë pata me në me dhe që fshat, to kishtit, a e mbylli krejt. E di sa këtë me bo për një hajtë të në kej që të, ha. Ha, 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 ha. E, me në të, a di shka do puna, këmi ka dhe di shka taj. Ka hup kjo shtoka që ma që, si ko, ma morë dikur. Jo s'ma kanë marrë njët, po, ma ka marrë dikur për mas, kam ka pro këto. Janë dy njerëz që jam kam. E kam vetën anë tjetër për mas, e minire, e budalla. Ai budalla problem. Ai ma mora shtakën që hasa. Që hasa në këtë. U më hopi, hopi, le pa ne, le pa s'ka. Ta se ka problem, ku të shkoj Tiran? Aj, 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 ku të shkoj Tiran, që të di që se, se ka ma shtakën, e ma vetë drejt, po tash dora, dora. Ku të shkoj e Tiranës për para, top, të dyra, puta, dyra, pra kuje. E bo, puta. A e kam Edi Ramë më falë, se së ta prona Albin Kurtin, po është zoti më falë. Edi Ramë, më falë, së ne prona, së ne prona asë djetë më ta prona. A shka më delë për para i be, shka më ta prona. Qa ja, Edi Ramë nuk ta prona, më falë, po është zoti më falë. Kuna, me me që me firaj ti e bjelë, ja, ja, s'mujta vallaj, s'deshta. Aj, këti ngull kom, ta jyp nokëll. A, ku ti ngull kom, a, ka kredi kus nuk kret pe okull. A okull, okull, jo, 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 pe okull se hek, hyq, hyq. Unë po të una, unë nuk jam për budall, shka po të una. Pak shasa unë si janë akull, mos e ma keq, dy ditë me shit. Puh, dy ditë me shit. Po vallaj, me shit dy ditë bëhet ma keq. Do t'i kërkoj Edi të falë, Edi më falë, por zotin, më falë Edi, ti, ti më kupton më falë, së ta prona. E pranoj unë, hmm? Sa ta prona Edi. Po e kam një dhuratë të madhe për ty Edi. Hmm? Edi. Ta shtri dorën Edi, Edi. Ta shtri dorën respekt. Jemi në mbrojtjen e Hashim Thaçit. Kush Hashim Thaçi? Hashim Thaçi është ish presidenti i Kosovës. Në Hashim Thaçi ka shkruar gjitha firmat e ekzistimit të pavarësisë. Po, valla që të. Edhe ke pranu, se ke pranu, të respekt, ka thonë, Hashim Thaçi është komandant i yti. Po komandant po lejme, po. Respekt. Palë, vazhdon skeqi Minirit, po në respekt. Pres ndryshimet e mia dhe pasaj çka do të më do Miniri në O, që është që jam? Ja, që sa shok, po më, o, pasha do të Kurti nuk je žurnalist. Koq! Falet, le ma të mos e më. U knaqa me dillin pasha zot, u knaqa. Si mund të kuptohet në natyrë? Më thoni? Më vjen keq se kam dashnore me vete. Sa edhe u kutimi bashkë e kuptoj më mirë se jo. Pa, nuk e kam. Mm? Nuk e kam. E di që më njek për mas, po s'e kam. Lutna. Thonë jemi këtu e krijuar 100% natyrë, e krijuar në mollë egër, më gjithçka dhe çka mendohet si do të shfrytëzohet molla egër, ku të bëhet ndërtimi diçka të re. Ka do të shkon molla egër. Po në shtu kjo është e projektuar dhe nuk ka kësi studime. Hmm? Ja, molla egër. Hala s'më të ndjet molla me vjell, po të besoj se gjoj diçka, ha? Hmm? Shpresoj se gjoj diçka. Po shani pak, po shani pak. E një nervozu pak, po, po shani pak. Ja. Ja, pasha zotin. Që e gjojnë, po këta, hmm? Ta s'janë vjetë, ha? Ja, shpejt, ma mekës. Ja. E vallaj, Miniri pa shpirt. Hmm? Se që të molla që jam ti, më nuk jam të bë mirë. Jam të më zalja. Hmm? Ja. Cili mesazh jemi Miniri që këto? Mesazh jemi një të kam e, i kam thonë dikuj për s'dje e mam fjalën. Të hapët një shoqatë e turizmit. Hmm? Të ja. O, ju të hujt, o, ju që një... Shine këtë vejna. Jo që me të thonë, e kanë, e kanë, e kanë trit, e kanë trit. Pa, jeni ti si ma me ikë? A thë mu, ja. Mu me bo me ikë knasi. Unë e kom thonë këso, së hipë këto. Kanë vetë të i pas që me në bre. Jo, dhe batë s'muj me hecë. Po pse me batë? Po nuk muj me batë. Ja, s'muj. Se me batë këtë për t'japmi? Jo, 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 jo. A se, a? Hajde, hajde, hajde të baci. Se di e më t'ju dokë, si shtupsat. Shtupsat, rishka e shtupsat. Po. Stupsa nuk i dini jo. Stupsa be. Stupsa. Jo, që të s'jam, s'kam stupsa. Atë jam atë vëtë, se jam më, më, ma, ma, si stupsa ta që jam, nuk e di vëta. Meta në mal. Ja, meta në mal. Meta në mal, meta në mal. Kadal, kadal. Vallaj meta në mal. Hop, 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 hop. Shuk, shuk, shuk. Hajde ditë për këtujt, pas, sa të ditë për këtujt. Kadal, me shka më ka kapo. Tama, se mas mana stativit. Ta më da po keq më bo. Ta, a natyra të ban keq. Pa sa të pa. Nuk e dini sa keq ban natyra. Ku ku natyra më më, më të bë keq natyra të pyet. A më kanë apo më ban keq, po po më gjatë për dorë. Ku e të shkuar më në? Mu trenove? Ka dal. Ku e të Ku e më në trenove? Se ne ditë to më dal. Çit, se po marrë të çip vallai. Ki më ne çto. Qa, qa, ki më ne çto? Ço, ço, ço. Ço, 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 ço. Pa, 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 pa. Shek, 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 shek. Qish me raport, mërë bo. Aj, kë, kë, në. Hebe me në nana vakivi. Kom thonë që ti, kom thonë që ti e nana vakivi. O, me në, o, me në, o. Kokën pas protestu, u, pi ban 15 vjetë, azizo, te po një një rëtë, e këni ako, e kam lu, tash e kam lu bari, këtë ka ako, po, që tash e kam gjithë që të për një, problem, po këtë me shtri, pa, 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 ta matë mesëm kana. Vallaj, këta matë mesëm kana, problem kana me ragje poshtë. Plat ballak, jo për shumë, po plat. E do ku ma do diçka, a ne tokni. Ah, ministri pesi më pas ka kujt no, se kish më një frikë e pa. Kish më të rrota kish hec. Ta rrota të forta këtë dimnit valla. Ja kishin knoq, e kishin knoq atë Kurtin. Vazhdojmë për momente jo të mira të natyrës. Jam dhe jam të që të në përthera. Kërpnojat. Dhe qelja rrugës. Hmm. Hmm. Qelja rrugës është një pasion i madh. Dhe lipën edhe pregaditjet kur të bënë në fotografët e natyrës i di, por nuk i preferoj. Ndoshta ne e kam kur vjes terra, që dilet për terra, që kalohet, që dilet ta pratnou. Suke rasti këto. Po shkoj te restorant Firaja, të prishët jam. Jam të vanu pak. Jam të vanu pak. Sa zëre në kësire kryetare komunës, debat me ku t'ja qatë edhe barbërloka, kuk, se i ka fëla, nuk e një, nuk e një vallaj, s'më me fol për ta. A është i ri, tani, ishte inteligent, se një kryetare komunës, Se një, e kom ftu une, tap, tap, letra, shkruj, shkruj, tap, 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 e do dokumenta, e të letër njoftimit, e të gazetarit, e këtë i kam kopju e ka shti n'arhiv, ku me një kërje përgjigja. A inshallah të vjen ma mirë, ma mirë së tre bane, ma ke, ma mirë tre bane, tre, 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 mi trima. Edhe qa ka bo, ka mi ka do të shka, aj ku kum kalon. Nalë edhe pak të e që ta aty ka dhe. Që e be ke veni ta zonë, po ku mos, si shme uj me harron këtë vetë. Po i së një konë kur, ke veni ta zonë, të. Ke veni ta zonë nuk e dini. Ja, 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 se dini. Pra, diçka të mi ka du të vërtetën, pa tetën. Ku e nisë në për valë, për këtë vëllë gjithë e kë pas vali, vëllaj. Pak, pak. Sa për para vala me këni, hupa më supa nuk e di. Ra rezultate, së më thire, heqe e thira, se që e numën, heqe e pa që shtë, nuk e lash me, se me E ku e parë një të vikrijen, ta, po, po, ka darë, pa, ku e kreta, të më ta. Tha, që të ma vedet për folim. Fikri me tha, sa je më një një më do, tha, po, me në, tha, ku du, tha, ku po të kishë. Ka dalë Fikri, ashtu të sha. Ja, po ku të të në O, Fikri. Tha, se ta jam të lipër e njerin, që a gjithë për kyti. A Fikri me, a të të s'po të komuna. Jo, tha me në be komuna, të të thane. Oh, pa më kështan be, unë e komenu që komuna të rënën ti. Ja, ja, tha. Hmm, pa që të valë, a valë, tha, kam besem, tha, valë, tha, komo drejtor, vjelim, jo, tha, si mirë, po, po, tuc. Hmm, po, po, tuc. Hyt, a e mëse këto të s'ka, s'ka gëzu, hiq më pëthirë, as më më, pasi, nuk fitum, më më pas ta. Mundim të e skeqit dhe të vërtetës së mirë për me skeqit që të... Kur e por gjarë që jetojnë e bolit. Hë? I sëm ka thurë, asi ka. Si ka, o tut, pa unë tut as s'ka mi folit. Aj, ko më trim një, a jam trim. S'ka ajtë mi folit. S'ka bi fol, që s'ka bi fol. Ajo këshilltari, këshilltari valit ka që, o, kishte kon nalt diku thanë, s'di ka kish qeveri. O, vetë në vitin ka konë që ki qeveri, i pa na pëshon të atë qeveria. Pa, shta zotin po. Qajnë ko, konë di kanë e pa mësu qeveri. Pu, pu, pu. Pa, kja e ka të të valin. Pa, laj, po, se ku vetën ata. As ata, as ata. Qajnë ko konë, e konë e këshilltari, no, e pa pëshon ta. No, pff. Ta pëshon, ta, po le ta pëshon, e shoka të erë. Me të mira, pra, ju përshëndes, kjo ishte skeqi im i 16 që mora rrugë, dhe kjo rrugë që më shtiri këtu ku jam, një rrugë, një pasionuar, shumë e bukur. Diçka frymëzuese që i krijon ju mëson ju pasuesit e fotografisë, ju pasuesit e natyrës, ju pasuesit të armës sonë që mendoni qendra jonë të jetë qendër turistike. Qendra jonë turistike do të mbetet dhe do të jetë aq e kërkueshme, e zhvillueshme me resurset që kemi këtu, nëse ju punoni dhe ftoni dhe krijoni një shoqatë të turizmit të Firaj. Turizmit dhe turizmi mendoj se Ka shumë anë pozitive, ka anë shumë pozitive që lidhet njëri me tjetrin. Pra, ju përshëndes, nuk po tregoj ku ja kum lënë, pa që më të mendojmë për këtë shoqatë të re të turizmit në Firaj, ose turizmit në komunë. Kaloni mirë, ju përshëndes.